Përshëndetje të dashur fëmijë. Unë jam edukatore Alketa. Sot ju mësuat për ngjyrën e kuqe. Unë kam përgatitur një mini teatr të vogël me përradhën aq të pëlqyer për ju, Kësull Kuqen. Na ishte njëherë një vajzë vogël që jetonte me mamin. Ajo vishte gjithmonë një kapele të kuqe dhe një pelerin të kuqe, dhe të gjithë e thërrisnin Kësull Kuqe. Një ditë ajo po luante. I thërret mami: "Kësull Kuqe, o Kësull Kuqe, urdhëro mami, dëgjo bija ime, do të marrësh të shkurtën dhe do t'ja qosh gjysrës të shpia, sepse është e sëmur. Por kujdes, rruga ka rrezik dhe mos u fol të panjohurve." "Mirë mami." "Miru pafshim, miru pafshim bija ime." Dhe Kësull Kuqe anise, ecë e ecë në përpyr për para i del ulku gradiqar. "Të njëtë tjeta, moj Kësull Kuqe, të njëtë tjeta, more ujë, për ku po shkon kështu?" "Po shkoj të shtëpia e gjyshes, se e kam sëmu." "Por në atë shport, çfarë ke brënda?" "Kam ushqime, supë të ngrohtë dhe fruta." "Oho, sa mirë, po si kur ti mblidhje dhe një tufë me lule gjyshes, do t'i bëhej shumë qefi." "O, sa mirë të shkoj në mendje, shumë faleminderit, more zoti ujë." Dhe ikën Kësull Kuqja. Ulku ndërkohë përfiton nga rasti dhe ikën për te shtëpia e gjyshes. Gjyshja nuk ndodhet në shtëpi. Gjyshja ka dalë në lëndin të marri ajër të pastër. Ulku vjen në shtëpi dhe shtrihet te krevati. Ndërkohë, Kësull Kuqja afrohet në shtëpi dhe po vjen rrugës. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la. O, habitet Kësull Kuqja e gjen derën hapur. Troke, tak tak tak. "Kush është?" "O gjyshe, o gjyshe, erdha, unë jam Kësull Kuqja." "Hyrë bija ime, se jam sëmur dhe nuk grihem dot." "O, Kësull Kuqja, o gjyshe, pse i ke sut kaj të më dhenjë?" "Do të shoh më mirë bija ime." "O gjyshe, po veshët, pse i ke kaj të më dhenjë?" "Do të dëgjoj më mirë bija ime." "O gjyshe, po dhëmbët, po gojen, pse i ke kaj të madhe?" "Do të ha ty bija ime." Dhe Kësull Kuqja ikën me vrap kërkon ndim. Ujku e ndjek nga pas: "Ndim, ndim, ndim." Ndërkohë që Kësull Kuqja kërkon ndim, del gjatë gjigjatari dhe i shikon. Pam! E gjuan ujkun dhe ujku bie në tokë. Kësull Kuqja afrohet: "Faleminderit të gjigjatari që më shpëtove nga ujku grabiqar. Shumë faleminderit." Ndërko, afrojt vjen gjyshja që ishte në lëndin. "O, përshëndetje, more gjatar, çfarë paska ndodhur?" "Ah, më gjyshe, gjatari më shpëtoj, se ujku grabiqar më mundonte të më hante." "Shumë faleminderit, more gjatar." "Nuk ka problem," i thot gjatari, "por duhet të keni parasysh. Nuk duhet të flisni të panjorve dhe duhet të dëgjoni mirë këshillat e prindërve." "Miru pafshim," i thot gjyshja gjatari. Dhe gjyshja me ujku me Kësull Kuqen largohen. Patam, ta la la. Të dashur fëmijë, nga kjo përradhë ne nxjerrim një mesazh: nuk duhet asnjëherë të flasim të panjorve, duhet të dëgjojmë gjithmonë këshillën e prindërve. Nga unë edukatore Alketa, miru pafshim.